Gjukata kushtetuese ka dhënë një vendim tjetër për hidrocentralin e Skavicës, duke u dhënë të drejtë shoqatave vetëm për pjesën e konsultimeve publike lidhur me çështjet mjedisore. Ndërtimi i këtij hidrocentrali ishte ankimuar në gjykatë me argumentin se projekti sjell si pasoja ndërsa pjesa ankimimit ishte edhe kërkesa për shfuqizimin e tij. Por gjykata kushtetuese ka vlerësuar se ankimuesit kanë të drejtë vetëm për çështjen që i takon të drejtës së informimit lidhur me çështjet mjedisore. Duke patu parasysh se ligji rregullon projektin e Skavicës në dy faza dhe faza e dytë fillon vetëm nëse finalizohet faza e parë, gjykata vlerësoi se kërkuesit legitimohen vetëm për pretendimin për cënimin e të drejtës së informimit për çështjet mjedisore. Gjykata vlerësoi se duke qenë se ligji ndodhet akoma në fazën e parë të zbatimit të tij, shkelet e konstatuara para miratimit të ligjit mund të riparohen ende përmes ndërmarrjes së hapave konkretë, për përfshiren e publikut në informacion dhe vendimari e shkryet në vendimin e gjukatës. Tre shoqata kishin kërkuar në gjukatën kushtetuese shfuqizimin e ligjit të vitit 2021 për procedurën e veçan për negocimin dhe ekzekutimin e kontratës me shoqërin Bektel për projektimin dhe ndërtimin e drusentralit të e skavicës, duke cilësuar si të papajtueshëm me kushtetutën. Po ashtu shoqatat kërkonin shfuqizimin e vendimit të po këti viti për kontratën e fazës së par për shërbime teknike të projekti të nëshkruar me skesh dhe Bektel. Krasë së shfuqizimit, shëqatat kërkoni pezullimin e zbatimit të tyre, deri sa të mere vendimi përfundimtar nga gjukata kushtetuese. Në qëshorë të vitit kaluar, gjukata rëzoj dhe kërkesën për pezullimin e ligjit, duke mos konstatuar probleme në aspektin kushtetues. Projekti për ndërtimin hidrocentralit e hidrocentralit të Skavicës konsiderohet si një nga veprat më të mëdha energjetike të vendit. Në ndërtimi i hidrocentralit të Skavicës i jep fund problemit të përmbytjeve të zonës në nënshkodrës, dhe rrit potencialet energjitike të vendit. Ndërtimi këtë hidrocentrali ishte projektuar që në vitet 16 si pjesë shfryzimit të skemës së drinit.